smut edhe i ras kapitrëm, s'po mu i muqu pishtujt, jo më bloku shtu. Pra unë kom provu me i me gafin e me shukin, me lujt GTA 5 online, u kona ideal. Blejarta, zdi që shë patem, që ashtu ditja. Po, ta na lujtëm Garry's Mod, e kini pa asat kur se ka pa Garry's Mod. Dhe të shkande ta këshirë 50 minuta kena lujtë me të knaqish, me të knaqish shpirtin, jena knaqish edhe vetë. Po që dita që qona unë sot kështu vetë i 70, si pas 70 vetë në kry, mbi kry, smuts, unë me livrit. Po veç jure se i bëni 500 lajka, unë e shnoshna, bëni një qëtu 500 lajka, të shnoshna të këfilna. Edhe dhëna me provu me vazhdu wall ride. I shalan punën këtoja sonte për më bo video për mbas nesër, se për nesër është një video Battlefield dhe është videoja tjetër GTA, kena bo dokcime me që i kom thonë me ma përpëzuju dokcime do i kom lidzu. Shumica për juve kaluj Bugatti. Po, zdi ku e kom njën atë modës me Bugatin e ri, po edhe ajë Bugatti tjetër që është aty ose kjeri tjetër, ja qesim boostin, ku t'ja qesim boostin, kur e fryma i shkon 500 km në orë dhe në me këshirë me boost sa mundet me shku, edhe sa mund me këty me një kjerë ose me bicikë, ose i shtim të sa dhe tjera i kena funny vehicles që ty që jënë mundë mi provu ato krejt. Ishala mu i sonë të me bu far video. Por e një 500 like, ama një një këcion qona me njëra. Mos rroni me më propozuar dhe diçka me shkru aty. Shumica për juve ka shkru Bugatti, jo, te një zetë që ashtu. Nesër e kini me sa ba një video Battlefield. Ju që e shini qëtë video, duri me ditë, mos vetë një mu ma shumë pytje. Mos vetë një ma shumë pytje pse s'po fol. Kom thonë se i kom një 5-6 video të gashme që nuk kom fol, veç i kom në gjiru një Xbox të lujt. Edhe që aty i kom pse mi gjujt e to video. Nuk është arsyshme mi gjujt, arsyshme është mi postu. Ju me pa diqka. Ju kur shini ma mirë është me pa ju videon se mos me pa. Unë jëmë të lujt. Ju kisha lujt qëtë video që hi nesër Battlefield ose GTA 5 kur hi nesër du ju me më hyp skijave me më lëshu të poshte të në mundi gjitë për të nelte, po du me bo sa ma shumë share. Kush bon ma shumë të share, kom thonë se kom e këzu qatë, po thonë se kom e këzu qatë njeri, se pisha kush po bon share, veç kur t'i lajmërona në Facebook, dhe kur të gëzoj me diçka dhe kini me pa ka mu që dit, kini me pa që është gëzohet dikosh qaj që bon ma shumë të shirë qaj ku mu gëzu me diçka të mirë, ja i ku mu gëzu do e mnat që tu që shumë po bojnë shirë, po doj do po ndalën, doj do po hecin, po qaj emni që prej sodit edhe një javë që ku me bo shirë ku me gëzu me një majic, po thom Gamecost TV, logo jeme edhe kom ja dërgu, qështu qaj që bon ma shumë të share kom e gëzu me një majicë Gamecost TV. Qom për gjumit se edhe pak i mbritëm 13.000 suba e bojmë të na që të fitus një giveaway. Videoja ku me kone shkurt, ndikoni. Une e di se prej fillimit jo njerëzit që më këqyrin ma kanë bo subscribe edhe që më këqyrin edhe nuk kanë Facebook. Ju që kini Facebook, në regull është me bo share, po ju që s'kini Facebook edhe kini aty YouTube, edhe për juve vlen që kjo, që ajo giveaway, se nuk du mi unda, se ju e një ton të njejtë, nuk po kom qef mi unda, se ton po më përkrani, ton po më i këshur një videot, po më vjen diqysh pali dhe me thonë që ajo që ka Facebook, shpërblet me giveaway, që ajo që s'ka Facebook nuk shpërblet, nuk është, shpërblet në dytë njëjtë, po qëta që bojnë share ma shumë të i shpërblej, gjdo javë ka një majicë ju qoj dikujna. Gjdo javë e kini ka një majicë për i meje, Gamecost TV, po ja nisi une qëtash,
me bo qatë majic, që të dy të dy të bëjni majic, edhe nëse ju pëlqen, veç thuni po më pëlqen, kur të na ju gëzoj gjdo javë, së cili për juve që të që ku mu gëzu me një majic, YouTube Gamecast TV edhe logoja jeme që të që. Qështu ju kisha thonë, ju kisha lutë, me bua somë, për kur gjo nuk ju lusë veç për shërë për luti, s'pju mundoj për like, a s'pju mundoj për kur gjo veç p'ju mundoj për shërë. Nuk po du mi mundu për like, a mi thonë për një like, se dikush kin e këqyrë videon haron me bo like, e din, s'ka dërtë, po ju duheni me bo veç shërë, qëtë video shpërndajni të na onë, këqyrë unë me emna, që aty kush është të bo shërë, po edhe qështu qa që më smut duhet më shu me bo far video, me bo far GTA, far FIFA s'ku bo ka herë, s'ku bo shumë lojnë atjera, po kryesori ose që duhesh mu dërzu kur, duhesh mu shu kur je smut, edhe pa marë parasysh që ka do të ndalë, duhesh mu shu edhe me kry punën tonë dhe ndashe me ecë për para. Me bo me thonë, e lo për nesër, nuk hec, ti e qaj që e ndal veten, ti nese don me hec për para, do është mu që qitash edhe mi bo sendet qitash, s'ka për nesër, qoni punani. Unë e pju tham juve qoni punani e unë e i shtreme. Kisha pas qef me ditë qfar kohë është jashtë, se si më dalë sa të hec jashtë, s'ku mujt me livrit, veç që më qukë më hongë, më hongë buk, krejt trupi po më dhemë, spidaloj kom, spidaloj durti kom, që shtu qep po spidaloj, shnoshëm një bëni një share, ndo që të mi u gëzu. Une, thamë, kur janë nisi mi u gëzu gjdo javë me ka një majicë, gëzohet dikush, du me thonë e lojmë, gjdo dile, mush përbyu dikush me majicë. Une që t'javë shkoj i reguloj ato sende, me këshyrë sa jënë qmimet për majicë, me këshyrë krejtë sen, krejtë merë një pjesë, krejtë që janë në Shqipni, në Macedoni, ku do që jeni rrëthëm rrëth Kosovës merë një pjesë, po edhe ju nëse jeni Gjermonisë edhe nëse jeni tjashtit, nëse jeni pa marë parasysh cilën shtetë, ma jep një adresën e të Kosovës që e kini dikon në Kosovë dhe unë e ja dërgoj ma icën direkt, qështu që nuk pi undaj, s'pëdu mi unda kur kënë heqë, veç adresën e jashtit më së mjepni, se nuk qoj atje, bot ma shtrajtë se me bleni kompjuter, ma jep një adresën e juj në Kosovë dhe unë ju dërgoj majicat. Dilën ose në atë jave vendosi që është do në me shku krejt kjo procedur e kësajna, se po kom qef mi u gëzu, se ju mu po më gëzoni edhe unë po kom qef mi u gëzu. Kur gjë nuk është për mu, mi asqiu njonit, për juve ka një majicë gjdo javë. Po, ju lajmëroj une, kur duheni mu qu edhe kur duheni me bo, qëto sende, ju vishë nisi, janë i qereq zonë janë izi. Edhe ma kesh me më shku, ju vishë nisi, janë i me bo shërë, qaj që po në shërë ma shumë ti, ja, i shumë një ma jicë. Nëse ju ka pëlqy që kjo ideja që po thomë une, rejni like-in edhe shkruj një komente nëse ju ka pëlqy normal. Po, qka është, kur ju, kur une e zgjidhi dikon për shambull kush ka bo shërë ma shumë ti, kontaktoj me juve, ma jep malsin tonde, puna për me ditune, qëfar numri e ki majicën, edhe shkojmë me bon majicën, edhe gjatë javës ty vjen majica. Po dilën unë e lo, dilën e lo, me fol me juve, qështu që e bëjë dhe një video, dilën për mjë lajmëru që gjithë shka është në regull, edhe ju veç kini me shtramnu kapuqin, me gëzu mecin, me bosherë, si që shpiju gëzajun e me video, mdo këtë se jeni të këshyrë gjithë ditë video, po më jep një vullnet, po edhe unë juve pju kënaqim me videot mija, qështu që edhe youtubera tjerë pju kënaqim, mu po vjen mirë kur peshom bashpinde që i kom kriju të këta youtubera, abden, krejt i kena kriju na, jo kem jep vullnet, mundeni mu që mu bo youtuber, me punu, veç kryesor është kvaliteti i videos, nuk ja vlen me postu një video pa lidhje që e din që së është mirë me postu aty se ma mirë mos me postu se me marrë tona të dislike-a edhe me të shkru komente
Pa lidhje, dikosh, se cili prej juve mund më të bo youtuber, veç me që bëthën me punu për dit edhe me punu kvalitet edhe normal shkanë qështu që ato ju inspiru. Krej tjerve, une e di se ju tonë kini qef më marë me YouTube, po shkolla është ajo që pi ndalë edhe ma mirë është me mësu. Une për veti krejti kom kry, qëtash veç kom e kry master, veç kom e diplomu, shkollën e kom njek gjithë, edhe do të vazhdoj me njek, qërtu që edhe ju thëm juve, kap një njek një shkollën mas pari, të në njek një neve, edhe dilën ju lajmëroj me një video që shka shku, edhe krejtë që shko me shku, kjo procedur foli mas gjenimisht për qëto mejca. Shri.